Në 2 CNN do të jemi së bashku për gjatë 3 orëve në vazhdim, unë jam Bruna Çifligu. Në protestën e radhës para Bashkisë së Tiranës, opozita u tregua kritike ndaj sjelljes së ambasadorit të Bashkimit Evropian në Tiranë, pasi sipas Partisë Demokratike ai del publikisht në krah të Rion Veliajt, duke e promovuar si model suksesi. Nga ana tjetër, opozita thotë se nuk do të ndalë betejën deri në krimin e një qeverie teknike. Sot më ka nisur me një aktivitet të shëmtuar, ku regjizor kryesor është zyra e delegacionit Bashkimit Evropian Tiranë dhe vetë ambasadori Gonzato, i cili ditën e sotme do t'i shesë të rinjve ekselent të Tiranës si model suksesi Erjon Veliajn, një hajdut ordiner, një pler mbeturim njerëzore, një mbeturim politike, i cili është në hetim për vjedhjen e 132 milion eurove nga inceneratori Tiranës, të paktën 30 milion eurove nga dosja 5D, të paktën 10 milion euro tendera fiktiv, një njeri që ka dhënë 2.000 lejë ndërtimi deri sot, që ka betonizuar Tiranën, një njeri që ka shkatruar qytetin e Tiranës, ka shkatruar teatrin kombëtar, dhe këtë njeri, zyra e delegacionit Bashkimit Evropian, ditën e sotme, së bashku me një komuniste si Federica Mogherini, vinë dhe e shesin si një simbol suksesi. Kjo është tallje për çdo qytetar të ndershëm, për çdo njeri me shtyllë kurrizore, për çdo njeri në këtë vend që ka një pikë digniteti. Mos vall zyra e delegacionit Bashkimit Evropian, a nuk e di që ky hajdut Erjon Veliaj është në hetim pasuror? A mos vall nuk e dini që shtabi i tij elektoral, për cilin sot gjysma ka shkuar në burg dhe gjysma tjetër do të shkojnë në burg, kanë vjedhur vota dhe janë hetim nga sfaku? Si ka mundësi, sot është dita e 249 që kryetari opozitës, doktor Berisha, mbahet në arrest, pa fakte, pa akuza, pa provë. E ndërkohë, këta hajdut, Erjon Veliaj, i kapur në flagrancë, nuk i lëviz qimja e flokut. Pse? Sepse Edi Rama e mban buzgreminës, sepse po prisni urdhrin e Edi Ramës për ta lëshuar apo jo. Partia Demokratike ka nisur punën e saj në terren dhe kudo, jo vetëm për fitoren e zgjedhjeve, jo vetëm për betejën elektorale, po mbi gjitha për lirimin e liderit saj dhe për të garantuar qeveri teknike e zgjedhjet lira e të ndershme. Demokratët mbledhin sot Këshillin Kombëtar pasi kryesia përcaktoi 12 drejtuesit politik të qarqeve dhe Sali Berisha deklaroi se aksioni opozitar do të përqendrohet tek kthimi i votës së lirë përmes një qeverie teknike. Do të kem në lidhje të drejtpërdrejt gazetarin Anesti Bajramemaj, drejtpërdrejt nga selia e Partisë Demokratike për të na dhënë të tjera detaje se çfarë pritet të ndodhë sot në mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Anesti, përshëndetje. Përshëndetje Bruna. Në mbledhjen e Këshillit Kombëtar ditën e sotme do diskutohet, siç u diskutua edhe në mbledhjen e kryesisë, për aksionin politik të Partisë Demokratike në këtë vit të fundit para zgjedhjeve, ku pas caktimit nga kryesia të 12 drejtuesve të qarqeve, 12 drejtuesit tashmë do të marrin edhe bekimin e Këshillit Kombëtar për të nisur punën në terren. Po ashtu do diskutohet edhe për protestat, se në çfarë forme dhe kur do të jenë këto protesta, kur do të nisin protestat që zoti Berisha kërkoi antarët të kryesisë që ata të jenë në krye të protestës dhe protestat të jenë të qëndrueshme dhe jo vetëm mitingje madhështore siç tha ai që kanë qenë deri më sot, por të ketë një traj tjetër të tubimeve ku të imponohen qeverisë për një qeveri teknik, qeverisë e Edi Ramës për të krijuar një qeveri teknike e cila do të jetë në krye të vendit në disa muaj para zgjedhjeve për të administruar zgjedhjet me pasi sipas Berishës, por edhe të gjithë demokratëve, nëse Edi Rama është në krye të qeverisë në kohën kur Shqipëria do të jetë në proces zgjedhor, zgjedhjet atëherë nuk do të fitohen dot nga opozita, pasi sipas tyre nuk do të jenë zgjedhje të lira dhe të ndershme, por do të vijnë nga Edi Rama. Për këto do të presim diskutimet në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ku do të ketë në fakt kritika siç pati edhe në mbledhjen e kryesisë, pasi kryesia u shoqërua me disa kritika për drejtuesit e qarqeve. Kemi parë edhe në mbledhjet e kaluara të Këshillit Kombëtar ku disa eksponentë që janë më të zëdhshëm si në dalje publike, por edhe në mbledhje,
kanë kritika sa i përket vijimit të aksionit të opozitës dhe mënyrës se si po i qasen qeverisë në këto muaj të fundit para zgjedhjeve. Edhe diçka e fundit Anesi, zoti Berisha do t'i adresoj demokratëve me ndonjë fjalim edhe sot? Edhe ditën e sotme, zoti Berisha nga banesa e tij ku ndodhet në arrest në shtëpi prej 8 muajsh do të drejtohet antarit të kombëtar, ku do të jap direktivat e radhës dhe do të ketë mesazhet e tij dhe sa i përket demokratëve në të gjithë Shqipërinë, ku kërkon prej secili demokrat të mobilizohet dhe të nisë stinën e protestave. Faleminderit Anesi Beramemaj për këto detaj dhe informacione lidhur me mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që do të nisot në orën 18 në Selin Blu. Faleminderit, ne do të mbetemi tek aktualiteti politik, do të flasim për aksionin opozitë.